Qa të ka ndodhë mër të shifsha rët? E preva zemra. E preve, o të lumt byth aty që e preve. Po si e preve, atë dhimti më dha. E pak, ndjem pak dhimbje, pse? E preve karin e E shive kam rëpta. tu, a do ta jap pak të shiko sa. Jo, shame, yk mor të shifsha motrën. Rëpta e preve karin. Ta futa pine. Ku je humbur ti kaq kohë? Ku me ke po shihesh? Ore në gjoj se rëpta e kam bashkë. Rëpta e ke pre karin. Jo, re, je në Terezi, ua, qa je tu Se se pret më dha shia motrën, qa e do më dha, vesh me boshurrën e ke, pre e shi motrën, o dha. Do të tregoj pastaj në privat o zemra, mos bësh kaq. O, shifsha rëp, në pjesë që me pa në privat, më ju shifsha rëp, se që më të pa juve, pjesë motra, që Unë kam unë pa, po shok, po e ke pre karin, më dha, valla, ke bëj gjën më të mirë me pre karin, se ti je pjedhrëpsh bytëshirë, valla, a kupton Mos s'ke po që të gatro. Ma karin. tani me klient, qia roft. E hape O lokal. Klea, po ti, a e ke pre ti o Klea karin, a? Unë e kam pre se ta kam tregu privat, se ke pa në privat. O të shifsha rëp, që më ke tregu privat me ju shifsha raca, që një të thënër, Kari, të bëjnë mene, o pill motra, që ke tregu privat më të shifsha ta rëp. kam tregu në privat. O pill motra, që më ke tregu në privat Edhe më ke ju thënë, shifsha edhe ke rëp. thënë bravo, e Po pas ke ko pre ky shumë. kalamajve s'ka tregu kush po rreng ta pidha Bravo. motra, çfarë po thonë? Edhe ke thënë bravo, e pas ke pre shumë Po, bukur, e pas ke kisha bërë racën. vogël. Po pa unë ty privat, e shi më rëp, ta mbia që rrët kari. O ti drops, o kozak, më ke munguar o të qifsha gojën. Ku ishe kaq kohë? Të qifsha vesh të trasht. O çuna, më mirë po rri live me këta bythshira se sa me net me Na ca mungovi bythshira. bythqiri, na mungovi. Më mirë po rri me këta janë bythshira, të paktën këta e kanë pre varrikarin. Këta e kanë bë si burrat, i kanë qirë motrën, i kanë futur gëshërët. Nuk kanë bërë një hapë këta. Sa viza Këta e ke kanë pirë bërë sot tamam do si të burrat, ja kanë bravo qirë motrën, kanë rrasur gëshërët edhe Ndajm pak live. Sa viza ke Tyre pirë? jap dorën. Tyre jap dorën, këta janë burra për mua. Kanë pre karin, shpaktën nuk e kanë majt karin edhe me ushqim byth edhe me majt karin. Këta janë burra për mua. Këtyne i them unë bythshira me se. O Ropqimo, sa viza ke pirë? Po gjej sekond, s'kam pi tani do filloj do pi, po të them vetëm i fjalë. E gërsoj. Fjala, gjej sekond. Se unë jam psikolog të shifsha rëp, gjëje. Psikologje, psikologë se e transfa me hec. Ngëm psikologun, ju shifsha rëp. Fjala bythshir me sedër, unë nuk e kam besu që mund të ketë bythshira me sedër. Po te ju e kam kuptu që pas ka bythshira me sedër. Ta thua, ti ki një bythqiri deklaruar? Po nuk kisha rastis ndonjëherë. Ja ku rastisa, bythshira me sedër, sepse do thoni ju që keni sedër. Sepse ju jeni bythshira dhe keni sedër se keni pre karin. Që do më thonë, ju nuk keni çaj doni karin. Karin e keni vjen sedra nga kari vjen më? Po jo, sedra vjen nga karakteri. Ah, okay. Po ju keni karakter që Ti thu karin, po, bravo. Jo, ju keni karakter që ani karin të bytha, edhe të paktën si bythqira që jeni, keni pre karin. Edhe këtë gjë unë ju them bravo, sepse ju jeni bythqira, po keni bërë gjën më të mirë që s'keni pse e mani karin, se nuk ju duhet. Preni, pidha motre, preni, dhe bravo, dhe për këtë gjë unë Edhe ti ke kote ke o zemra, kote ke. Unë qifsha motrën, unë për ti pasi puna jo, edhe si puna këtij rrëpshimit lart. Kush është E kam bërë. Ma shkok në karin e para punës, o hum patate që të kanë Tani qirë. ngjoj Ta herë, futë ngjoj taj një herë. budalla tjetër të lozim se kam nevojë tani. Qifsharo. O, doni lek. E, ngjoj se rrëpta, a ke pre karin par zotin. Ose, a ke pre karin? Për ke të dy bythqirat e ke? Për ty i Po për ty, për ty por se ai o thot, e kam pre thot, Se ajo. ka pre, po e ka prer, Ai ka dhënë pjellë po ata. e ka prer Kleo, unë jam na fisi femër, po e kishte prer. Se ka pre Klea. Jo, re, nuk e ke parë sa të trashë ka? Shia, më po çani të bëmë preni më pidh ropsha, më çani të bëmë. Ta pres unë, ta kesh ti, qa thua, ore? Po preni më, se s'keni se doni, më e keni kot o blok. O gjynaf që të rrini ju të mani kot. Po na jep ti lekët ta presim o kozak se s'kemi lekë. Sa lek po me pre më dha, do hapim GoFundMe, ta presim karin. Ne, na Po, gjunë sa lek po çuna me ja pre karin këtyre pidh ropshave, mos t'i le me karë. Duhi një dy motrës time dhe Po çuna, sa lek është me ja pre karin, e kam pasha karë. Do të shkoj në ka vendi, në Filipines, ta prej. Filipines. Po sa lek bën ata, t'ja u presim të dyve, të hapim i GoFund, vari kari. Kush të thotë që do ta prej? Tajland, jo në Filipines, Tajland. Sa lek bën çuna, 3000 euro. Po 3, hajde 3000 euro vari karin, 3 3 Po, njëri 3000 euro, më shumë, më shumë. E kemi më shumë. Ta hapim mikrofon të presim karin, si mendoni? Hajde, gofonde ta presim. Jo, dua të bëj E, cica. me të nim, po sem, se 4 më në, po O, sa grupi është kemi topa, kingi, të po dalë sem, se 4 më në, o pa blok, qojmë këmi herë, o se 4 më në, o kartel, Pyeteni e kar, mos jem unë TikTok, TikToku merr fund, do të shifsha motrën. A merr vesh, jam unë që komandoj TikTokun, o pidh Po, po, motrën. po, zotri Bythqi. Hajt. Mos ashtu mos e do. Po çin kanë pa njerëzit më gjithë këto ditë që s'kam qenë unë. Çin kanë parë. Ja, galeria Për nuk ti tu kanë lutë o kozak, aman pse s'e fut. Më Zeni ke per, borx s'keni tre thënë per. pistoletat. Zeni per. A japi em gojën ty e pastaj. Komentoni, po Ua, ajo, sa a është e gjinjen kjo vërtet çfarë them? Po, kurva. okay. Komentoni. Ka le kanë nxirr këto ditë, tre pistoleta për shoqen, të vrav zoti. Ua sa Po, po, gjinjen. po, po, okay. Po, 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 ja ku i ke. Sa gjinjen pidhropsha, të qifsha rob. Ej, mos u shani me rob, të pidh rob, Qa do shani qa me muti fis. do ti, rotkari muti. Mos u shaj pra nga rob, se nuk ke pse me e sha nga rob, shaj nga fisi dhe vari Okej, do kar. shaj ty nga rob, qifsha rob. E, ta shi fisin në motor. E, Ej, e. Ngjoni tani do hap, ngjo këtu, do hap podcastin ju shifsha rracën, ngjoj herë. Dhe show-un e madh që du me bë, Merre me fillim do Suadën. ftoj 5 pederasta. 5. Nga I unë jam pesti. pederast, jam filmer. Ti e pidh ropsh, pederast mix, ropshirje. Po, kozak, Je pederast mix me pidh ropsh, jeni mix. Nuk e mban mend që të qiva mbyth o kozak. Unë ta shi motrën, bëm më taku herë mu, ngjoj herë. Ngjoj, o pidh mu, A bëm më futi taku herë mu, pederasti. ti e shifsha motrën, edhe mos më kishin dënu për ty, ti nuk ishe shi më mbyth. A, a e di këtë? Po të O më kishe pidh motrën. Nuk ta siguroj unë që ka i ngoj do ma Ngjoj. jetë kozak. Je, o pidh motrën. Ua, Ja, moxhi. ta tha. Po dak, po ja shifsha motrën pidh çaj që ta jep karin gojë ty, ja shifsha të në rëp të shtëpisë unë i pari. Follow grupi 400 veta çonin. Pastaj ja shifshin në rëp në pidh 7 2000 veta që janë ashtu. O zi, Angja. të më rruash A, botën. a ju vjen marrë, më jeni të ushqim byth, mër, a ju, a ju vjen turp, më. Na do koka karit. A di çani të vëmë, valla, i flesni të Follow, rëndë. follow, follow, follow like, follow like, follow like. Ore, e, një minutë. O ti grande, një minutë, kam vetëm një pyetje. Ore, a menoni në i herë që jeni të ushqim byth, thellë thellë, a menoni në herë me trunin e juj kur Unë tani shtrini që bëra operim të qifsha rob, për një muaj nuk dua a, të ha kar, vetëm nga goja. E marr tani. Po ty ta shifsha motrën pidh vetëm nga goja Po thot. qifsha Po ta, racën. ore një minutë, ore nuk të pyeta kët, po të pyes vetëm kaq. O shoku, ore ti Klea është për të dy. Kur shtriheni në krevat në herë, Ti a flej. menoni se qa pidhin e rove jeni të Ti bërë? kur nuk menoni? qihesh në byth, a menon sa rob, qim jetë, qifsha rob. O pidh motra, a menoni, ore, thoni trun, jeni të ushqim byth. më Falë, valla. sister. A kupton çani të bë, jeni të ushqit e kokra bythës, o pidh ropsha. A kupton çani të bë më valla, si se kuptoni më u shifsha afis. Ty kur ta, kur ta fut në byth, qa mendimi ke për veten? Po ta, kun, un, un, un e di se me, me ma vra tan familjen, o të shifsha motrën. Me ma vra tan familjen, sot nuk bëhem bythshir, o ju shifsha motrën. Pranoj me ma vra familjen edhe bythshime u bë Je si ju, bythqimi ju fsheuras, shifsha ra. qifsha rob, te hap fsheuras. E kisha pranu me ma vra tan familjen dhe bythshim si isha bë. Jo, vetëm E po kështë thënë ju, jo pa familja e shenjtë. Kozaki. Ja, ma e shenjtë, po edhe bytha e shenjtë, ërë, pse s'jam të dalë me ushqim byth. Po, po, jo. Se më ka falë Zoti me shi, jo me ushi.